Që lindës? Parë zotë, të mështë bëjme një... Po dhe se hilinga, ndërë hyni tani që të fillu me... Se e, fa përta gishti me kështin kojnë, e o në rësh. A më bëjkal. Shka e të menu të? Jo në e samë, vish po menu në kështu. Ja, ti e meqë një. Kalzam se kiti shka. Po të kalzoj, po shka të menoj të kalzoj, po të menu jam, pse? Blerës, më ku të gjahenjë për mund, blerën... Ti pëse s'folle aty, në prajmë? S'ka të me folle aty. Me folle, me komentu. Se në faktët... Kajtë folle, lama. S'kom shumë me folle, ma. E di, e shojnë këtë gjinja. S'ka me folle, ma, aty. Mo shumë bëllë për lidhja. Ose më shqipe se bëllën të Brazijit, kamas. Jo, ja, o ku folle ku dohet. Jo, aty. S'ka të me folle aty. A të folle për linden, ta shumë mi hja të Gjinja kam pa, a më kanë qitë, që kam thonë, që ka thonë ajë. Qaja konë ma mirë për mu, se kanë qitë. A sa kanë komentu, e se kanë komentu për mu, unë e të rezantë. Menën si njërzit e kanë po, jashtë. Për mu ke mira se qitën hajgarët të mija, qëtanë se qitën. Se kam ujtë të mësë mi qitë. A për gëjtanë. Blerën të i tashtë se qitën asë njerë mirë. Në që shkëma i të kodë dhe një. Po, se qitën asë njerë mirë, më da. Asë njerë, a që të mirë ata, heqë. Ti s'ka dojnë më tjera. Heqë. A unë zbesoj se kam e nejtë gatë. Po thua? A e po thartë. Sa shtu më thamë këtë fjallë, se të thëmë minë kujtë stëllë mikrofonin. Aha. Ti e dinë që ka thamë me. Blerandun se kam e një për me lepullu. Aha. Po dhe? A di më shka? Se ka thamë. Kështë përrej, përse ka fit... Aj, është në finale, kështu. Ku për ti në ajë nuk e ti. E dje që atë, a të dukë përrej me që tha, unë e kësha eliminu Blerando? U pësë më të sënë, mu, a kështë kë eliminu, e s'kinu, unë e di fëtyrën e ti, na. Unë si më të alitë. Unë u bëjnë kënë e si më të alitë. A menën ti që në shpe, menën ti për që si logikën sanët mirë, të kush? Kërkosh. Albi. Albi është për një mirë, shumë që e kam. A menon ti që një banorët menojnë për ty që ti nuk i logikën sanët mirë? Po, krejt. Pasha zotë. Këtë në hajtë se kjës? Kjës din. Jetojnë, ma mirë për mu. Unë e tishtë ka shonë, që përshem prajmë, për mamë. Ku për foli për mbyllë këtë gujem. Cak edhe foli për lidhje, foli me taktikë. Edhe di shka bajnë. A këpa, aty kërë mësim, në kështu di shkë kishë foli, di që shë hajgarja, që shë dalë, që shë marrë në gjinja, unë këtë të duhe i ti, se unë jam rritë televizorë. A kujtanë, që të me ditë, ama unë e së foli s'ku shqipë për lidhje, lëmë me krejtë. Ti kur të mërë një nati për Republika, të atër me bajo, së të në të pasyt, se të për të pranë, mëse të pra. A, që shtonë, së këtë ashtë e di kanë, të të fol, a shqipë më gjithë kanë që ty, a shqipëja shkallë aty, ku ka më nëzërë di shka. A, të të din taktikin në Shqipës. Pa. Edhe një kom pahë, se së për shtu e Shqipëja me mu. Ma, pëse së po banë. Pëse? Se e din, se këmë patë të patë Se e din që me pashazutin, e din që me forta, ja. A pa me debat ku jeme më po keqë tullë. A pa me. Pja tjerit ma, rahatu më lenë. Se e din se e hu, për që ta nuk shtyrit me mua. A mua e galë, mu shtyrit me mua se kem ardita, kena mu shtyja petë. A mu shqipe nuk e keqë për mua, a mua shumë lojnë fiksirë. A ja, lojnë është cukur bebi, cukur buqi. Aja, për që me bën krejt? Normal, krejt për jam përshmim. Unë i jo. Krejt jam përshmim këto. Ja, ama,